Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Këto janë probleme shëndetësore të cilat i kuron vetëm lëngu i limonit. Një gotu i të nzekhtë me limonu më nxes duke të shëtobishme për shëndetin ton në shumë mënyra. A i dëbën toksinat nga trupi, ndimon tretjen, lufton rrudhat, lejtëson umbje e peshës dhe kryon një mjedis alkalik për të balancuar pa e trupit. Të gjitha të vetit të lëngut e bëjnë atë ja zakonisht të dobishëm në situatat të cilat ndimon në trajtimin e akneve. Lëngu i limonit ndimon metabolizmin dhe përmirson umorin. Acidi si që a i përmban që të son trupin duke parandalua shfaqen e akneve ju gjithashtu mund të lani fityrën me lëngë limoni. Largon urinë dhe ndimon umbje në e peshës. Enzima dhe vitaminat e limonit regullojnë sheqeri në gjak dhe fibrat luftojnë në rullat. Lëngu i limonit gjithashtu rritë prodhimin biliar i cilin ndimon në prishin e ushqimeve gjatë tretjes. Pastron gurët në veshka. Kaliumi i limonit rritë citratin në urinë dhe mbron nga formimi oksalateve dhe kështu përmirëson shëndetin e veshkave tuaja. Lëngu i limonit forcon sistemin imunitar. A i mbështet sistemin limfatik, i cili punon së bashku me sistemin imunitar për të kapur dhe zvogëluar patogenët dëmtues. Trajton gurët në tëmbë. Uluntimet kanë të treguar se lëngu i limonit gjatë vakteve, dimonë në zvogëlimin e dhimbjeve të shkaktuar nga gurët në tëmbë. Dimonë me gripin dhe vtohjen. Limonët janë të pasur me vitaminën cë, e cila është një antioksidan natyral që forcon sistemin imunitar dhe ka veti antivirale dhe antibakteriale. Dimo në kushtet e zbaticës, i bën thonjë të më të fort dhe pa njodha, lëngu i limonit lufton e lmimin nga ushqimi, a i ndimo në rastin e fibromialgjis dhe lodhjes. Zvoglon inflamacionin, a i relakson muskuit pas tërvitjes, redukton prani në acidit urik në nyje, ndërsa zvogëlon dhimbjet në kushtet të tila si artriti. Dimon në dhimbjen e kriuar pas pirje së alkolit. Êshtë dobishme në kushtet e kolitit. Koliti është një qekuli brimi niveleve alkaline dhe acidike në zorë. Lëngu i limonin dimon në balancimin e pashit dhe zvogëlimin e aciditetit. Me të gjitha këto benefite do ishte e pranueshme që të përdonit lëngu në limonit vazhdimisht në dobit e shëndetit tuaj. Limoni është me të vërtet një frut, një nga më të dobishmit për shëndetin tonë. Në sajtë të vitaminës C, acidit të limoni dhe mineraleve që përmban, ju ndimon të përmirësoni shëndetin tuaj në mënyra drastike duke përdorur limonin. Ju mund të ndimoni kundër puqrave në fytyrë. Limoni përmban veti antibakteriale dhe lufton bakteriet, infekcionet dhe inflamacione në lëkurën e fytyrës suaj. Limoni ndimon në, në zbardhin e dhëmve tuaj. Bëjni dhëmve tuaj një trajtim nga përzirja e limonit me sot buke, duke aplikuar në dhëmbëtua e dhe duke e lëna të për 60 sekonda. Acidit dhe natriumi i bikarbonatit do të heqin shtresën e dhjamosur në si përfaqen e dhëmbëtuaj. Zbokthi Lëngu i limonit mund të mbysë bakteriet që shkaktojnë në zbokthin edhe kështu që aplikoj një atë me vaj, ulliri ose kokosi në flokët tuaj në mënyrë që të keni më shumë benefite. Balancon pashin pa e trupit tuaj Limonë të risin, kontraktimet e muskujve në zorën tuaj, duke të duke siguruar levizje të regullta dhe një mirë funksionim të aparati tretës. Vetëm një gotu i limoni shdo më mund të bëjë këtë gjë. Ju duhet të gjeni në këto fruta të shishëm, kalium, kalcium, fosfor, acid limoni dhe magnez. gjitha mineralet vitale për trupin të nuk mund të mungojnë, pas limoni është vërtet i pasur. A i pastron organet të Limoni përmban acidin e limonit, i cili mund të shpërndajë depozitat e kalciumit, gurët në veshka, madje edhe gurët në tëndh. Ai mbron zemrën tuaj. Limoni është i pasur me vitaminën C, një lëng ushqyes që është i lidhur me përmirësimin e shëndetit të zemrës. Vitamina C mund të ulë nivelin e kolesterolit në gjak, të zvogëlojë rrezikun e arteriosklerozës, presionin të ulët të gjakut dhe të rrisë prodhimin HDL. Përmirëson shëndetin e trurit. Lëkura e limonit përmban një fitonutrient të veçantë i quajtur geretin, i dobishëm në trajtimin e kushteve të trurit, si sëmundja Parkinsonit, pasi mbron qelizat e trurit nga kalbja. Limoni ndikon pozitivisht në sistemin tuaj imunitar. Limoni do të ndihmojë për të luftuar bakteriet, parazitët, kërpullave dhe viruset nga trupi juaj. A i mund të shkatroj krimbat e zorve. Aplikoni pak limon në buzët e tua të thata, dhe limonin do të ndimoj për të parandaluar qarjet e buzve edhe te e që shtresat e vdekurat të lëkurës. Nëse thojnë të tuaj janë të verdhë dhe të brisht, është të koa për të aplikuar një përzirje lëngu limoni me vaj u dhiri. Jenit është qetsuar në lidhje me një latë e rta në lëkurën tuaj. Lëngu i limonit mund të zbardoj lëkurën tuaj me disa përdorimet të thjeshta. Jo të gjithë e kemi ditur. Lëngu i limonit është një minjere vërtet e vlerave ushqimore. Pasit ta gjonit këtë video, dë juftoj aty bënit like dë ta shpëndar një datër në profilin të uaj në mënyrë që ti informohen dhe miqët e tu. Nësa i një frut sublim që nuk delas njerë nga moda, a i pa dyshim është limoni. Por vlera shëndetësore që ofron limoni nuk kanë të bëjnë vetë me modën. Kjo agrumë është një aleat e rëndësishme organismit të njeriut, për shkak thesari të thesarit të pasur me vitamina dhe minerale. Një nga mënyrat më të shëndetshme për të marrë këto përfitime është të pini lëngun e limonit duke e tretur në ujë. Nëse ky lëng pihet me stomakun bosh, njeriu është më hidratuar. Ka prirje të humbas kilogramët e tepër, ka një tretje më të madhe dhe një mëlçim më funksionale. Të pyetur për efektet e mundshme negative të limonit, ekspertët sqarojnë se efektet anësore të limonit janë më Me gjitha të ka raste, kur njerëzit nuk duhet të pinë lënk limoni. Bëhet fjala kur këta persona vuajnë nga problemet e stomakut, si që është urthi. Kur njeri u vuan nga urthi, a i nuk duhet të pinë lëngu në limonit për shka këta aciditetit të lartë që kjo agru me ka. Urthi mund të ndikoj negativisht në shëndetin e një personi që mund të vuaj nga kjo problem, pasi acidi që përman limoni mund të shkaktoj atësarimet urthit. Gjetit e kërkimeve mbi qështjet janë në disi kontradiktore. Disa për e këtyre thonë se lëngu i limonit mund të dëmtoj i kockat nëse mere në mënyrë të pakontroluar, përshkak se kjë lëng është efikas edhe për artritin. Lëngu i limonit duhet të mere në doza optimale në mënyrë që benefitet e ti të jenë vërtet të mdhaja dhe pa efekta nësore. Lëngu i limonit është i pasur me vlera ushqyese, sidomos flavonoide, të cilat kanë veti antioksiduese shumë të mira. Studimet të ndryshme kanë vërtetuar se lëngu i limonit është i mirë për diabetin, tensionin e lartë të gjakut, temperaturën, kaps lëkun, tretjen dhe shumë probleme të tjera me shëndetin. Ajo është i mirë edhe për lëkurën dhe dhëmbët. Si pas shërqatës Amerikanën të urologjisë, limonata ose lëngu i limonit, dimone e që e gurve në veshka. Por cilat janë përdorimet më efikaset të limonit? Aji parandalonë, inflamacionin dhe dhimbjet. Lëngu i limoni të shimir gjithashtu në lektësimin e dhimbjeve, sidomos në gjunj. Të moshurit duhet pa tjetër të konsumojnë këtë lëngë në mënyrë që të mos kemë probleme me kockat. Lëngu i limonit parandalon rritje në bakterjeve. Lëngu i limonit përmirëson tretjen dhe stimulon prodhimin e një lëngu që quet bil, e cilin zirët nga mëlqia dhe rruhet në rrugët e fshikëgjës të të mëthit. Një gotë me ujtë ngrohtë dhe limon në mëngjes, e rikëthem balancën e niveleve të pasit në trup. Limonët janë të pasur me fiber pektin, i cili stimulon në vizin e regull të zorve, duke i mbajtur ato akoma më të pastra. Lëngu i limonit është gjithashtu një agent shumë i mirë detoksifikues, i cili ndimon në largimin e substancave toksike nga trupi i rriut. Antioksidantët e lëngu i limonit ndimojnë në nejqin e akneve, pucrave dhe rullave të moshës në fytyrë ato pastrojnë gjithashtu gjakun dhe rigenerojnë lëkurën. Si pas të dimeve të fundit, sa si të larta të pektinës të lëngu i limonit, dimojnë për të rënë në pesh. Fibra gjithashtu është e mirë edhe për të rënë nga pesha, me të gjitha këto benefite, mi afton që të përdor një lëngu në limonit. Limoni ka vedit të mira trece në stomak, është të freskuesi kënë qëmë dhe nëzitoreksin që mund tjetë të prerë nga së mundjet të ndryshmeve. Në këto raste përdoret lëngu i limonit në trajtimin e limonatave ose i shtuar në qaj ose në gjellë. Në sajtëve vetive rullëse dhe antioksiduese, lëngu i limonit përdoret me efekte kundër barku dhe diarez. Rezultate të mira ka në dhënë lëngu i limonit gjëtë përdorimit kundër atësarimeve të mukozës, egojës dhe të grykës. Duke bërë e larjen disinfektuese në formë kargare, ju dhe të përmirësoni edhe shëndetin e fytit tuaj. Pas që ta dy gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpëndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që ti informohen dhe miqë të tuk.